Ruajtja dhe investimet nëpërmjet një strategjie të përbashkët në basenet e Lumit Drin janë diskutuar sot gjatë një takimi më përfaqësues nga 5 vende të rajonit: Shqipëria, Greqia, Maqedonia, Malizi dhe Kosova. Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu tha se ka ardhur koha që kufijt natyror t'i përshtasim me investimet e përbashkëta, duke shmangur në këtë mënyrë dhe përmbytjet. Shpeshherë për shkak ciklit natyror, të ndryshime klimatike, këto burime ujore na kanë vënë në kushte të vështira, të cilat jemi munduar t'i menaxhojmë në mënyrë më të mirë të mundshme me infrastrukturë ekzistuese dhe me një bashkëpunim të mirë me palët. Këtu mund të përmend fenomenet e rënjes intensive të rreshjeve në një kohë të shkurtër si ato të vitit 2010 apo dhe rreshjeve të këtij viti, që u shoqëruan me përmbytje të cilat janë fenomene që duhet parandalohen. Takimi dytëtor do të përfundojë me nënshkrimin e një memorandumi mirëkuptimi mes 5 vendeve që preken nga Lumi i Drin, ku janë përcaktuar investime që do të kryhen në këtë basen deri në vitin 2016.